Dali uši apetli? Ile ružovi, dali brzući. A, ko dali? Ko da ti? Ja pa se ni za bur. Je da, je je, je je. Ni ra odirova. Ja ja. Ha, kje dvije për ty ishon? Pa mu jevet ja ke kalova. Ka da ti tash venze. Çysh je? Po pa mir, mir, faleminderit. Çysh po shkan? Vallai, çe çe ti pijen ti shosh lumë çe të bekumen, çe do. Ha, more dalje, more dalje. Zdi çysh po të mojnë në shtëpi ata rë. Pse s'po punon diçka po vesh po rrin raki, raki, raki. Tash e shtëpia hojën. E qka me punu, apo m'galdhën? Qysh s'ka me punu, apo pëse s'pe vetë dostin, unë s'kom lënë këm pashtim biznes, dostin edhe ty ta gjonë një vend dikun t'hyll, e më se rekështu bëdi hova. E qka, qka? Qe, qka, da lep. Hinë në bong, e merë një kredit, 10.000 euro, shkënë në Dubaj, e bjen një kontingent fletore, ka një euro, po buj 100.000 euro. E tana? Tanaj? E leon kreditin shkon e bjen edhe një kontingent. E tana? Tanaj shkon hapet, bjen edhe ma shumë, i bën 1 milion euro. E tana, qka? Tanaj bohësh milioner, veç e bën pallën e se fosk, nasi është të nejt bre burë. E une shka e më ty bën që të akun ka dhënë? Ho, ku ku për mu me kam pëcoj drasa, se ty s'ta ka dhona lohi e po ta jep jetu lohi, po nej se mu. Ku me të në Lalushi Hasani e më s'coj drasa me ty burë, se si e ti biznisit? E, Lelushi Hasani kanë shku në Big Brother. Big Brother? Po. Ti a je i pit, a i lojt, po unë pron dejnë tret natë s'pina me ta raki. E, dejnë tret natë s'ke pi raki, po si ndo, piti e, kanë shku në Big Brother. Që ish në Big Brother? Në Shqipni shku në tret natë sa? Jë në Shqipni ja për në Dubrov, se i kem su ti në biznis të mirë. Ti, su kur që pa do më mësu mua, e jë në shku në Big Brother. E të është përdojnë edhe mu më mësuën që është. E unë një ke ho ato, mëtës? Ku ku, më burga, o do më alë të one, pas kam në zonë. A rrimër, ku përdojnë? Jo, jo, s'kam nga.